Procedimet penale për përdhunim të të rriturve dhe të miturve, abuzime fëmijet për mardhënje seksuale në nënkërcenimin e armës, për veprat të turshme dhe ngacmime seksuale, janë rritur me rreth 20% gjatë vitit 2019, krahasuar me vitin 2018, ndërsa numri i dosjeve që prokuroria ka referuar në gjykat për krime seksuale gjatë vitit 2019, është rritur 85.71%, krahasuar me vitin 2019. Ndërkaq, numri i pandehurve për krime seksuale është dyfishuar. Të dhënat alarmante reflektohen në dokumentin e prokurorisë së përgjithshme për kriminalitetin gjatë vitit 2019, ku flitet për një shpërthim të krimeve seksuale. Të dhënat kryesore konfirmojnë se ngjarja e rëndë e rojes të një shkolle në Tiranë, i arrestuar për përdhunim sistematik të një 15-vjeçareje, nuk është i izoluar. Më konkretisht, gjatë vitit 2018 janë regjistruar 29 procedime për vepra penale të marrëdhënies seksuale me të mitur, si dhe për marrëdhënie seksuale me dhunë, për të mitur nga mosha 14 deri në 18 vjeç. Janë referuar 8 dosje në gjykat, ndërsa janë dënuar 6 akuzuar për këto vepra të rënda. Ndërkaq, gjatë vitit 2019 janë regjistruar 42 procedime penale për këto vepra. Janë dërguar në gjykat 33 dosje, ndërsa janë dënuar vetëm 11 persona si përdhunues dhe abuzues. Në total, për krime seksuale janë regjistruar 158 procedime penale gjatë vitit 2019, si dhe janë referuar në gjykat 89 dosje, ndërsa janë dënuar 49 persona. Në vitin 2018, prokuroria ka dërguar në gjykat për të dënuar 44 të pandehur për krime seksuale, ndërsa në vitin 2019 ka dërguar 89 të pandehur. Në lidhje me gjinin dhe moshën për të pandehurit për krime seksuale nga të dhënat statistikore, rezulton se 99.10% të pandehurve mbi 18 vjeç janë meshkuj dhe 0.90% janë femra. Në lidhje me arsimimin e të pandehurve, rezulton se 66.36% e tyre janë me arsim deri 9 vjeçar, 26.36% me arsim të mesëm dhe 7.28% me arsim të lartë. 27.41% të pandehurve janë të papunë, 22.41% janë nga sektori privat dhe 5.17% nga sektori publik.